Po ja, ja, të shpjegoj diçka. Mua më marrin telefon çdo ditë dhe para se të flas, se të vija në emision, mori dikush, nuk e njoh fare. Përshëndetje i nderuar, Rina Lidem. Sinqerisht, do të jap ca vota. Po më po. Un, ai mund të jetë kriminal. Ai mund të merret me drogë. Ai mund të bëj çfarë dojnë këtë jetë, pa nuk e ndan drogën me mua, as nuk ka shit drogë me mua. Ai po më bëri vota, unë i them 100 herë faleminderit. Mund të jetë çfarë të jetë në këtë botë. Unë i thash faleminderit, do të kontaktoj nesër të pi një kafe. Tani unë nuk i kërkoj dëshminë e penalitetit në kafe ti lloj robi, prandaj.